calzoni, ti calzoni që ne më pas pjetojmë. Po mundur, ma të burimi njerëzore që ka... Bërshia Tiranës, është guri provës. Kemi persona të ndaluar... Ne nuk e vëmë në dyshim. Kemi një sekund të them... Do me në këtë që thotë që kemi nevoj për gurë prova. Yes. Po mi më... Të shi... Si u kuptu kjo që thash unë gurë prova? Jo, në me nduaj që ta... Në atëre, ju se vëmë në dyshim, unë e qoj një stek të arirë bashkinë e Tiranës. Qofse do arjetë. Qofse do arjetë. Sepse, kemi korupcion fjerë, kemi persona të ndaluar, po të pak të në është godina. Kemi korupcion e Elbasan, kemi persona ndaluar, të pak të në existon fizikisht. Është zhvjedhur, së zhvjedhur me plus e minus, ka punuar, për që duhet të ndërë e një fshumirë, se këm qërë këtë komisionë në këtë disa herë. Kurse në Tiranë nuk ka fare, ma thot do të njeri përse nuk veprohet në Tiranës? Kush për të ta thot? Do të rrëm fjallë. Do të medhen, kjo është pritëshmëria që ke nga Altin Dumani, që nuk ka të bëj fare me këto justifikime që nuk po ja u zjedhë. E kam gritur stekën politikë, lartës, po e to njërës, nuk është se po i njërojmë do më thënë situatën. Por nuk shkoj me lartë. Pol position është kjo. E kuptoj. Është test prove për Spakun dhe për Dumani. Tani unë duhet bëjtë një lezim tjetër, të ka qënë pak shu popullor që anaplo. Po ankohet Dumani me këta. Po pra ankohet, po a i vjetë në pozitën e spektatorit, pra institucionin në këtëra Spaku, që pret nga këto institucione, të cilët janë të korruptuara. Jo, a i, dëshko, a i thot që spektator shumë nuk do të quaj, se thot ne pohetojmë gjdo indicje të mund shpër. Ka drejtë, ka drejtë, ka drejtë, ka drejtë, ka drejtë, drejta mi, unë nuk di... Ata poshojnë denoncime në media. Pikërish pra, drejta mi, drejnë të moment, dhe parepa për bëjë ledzimin tjetër... Po kanë nevoj. Drejta mi, parepa për bëjë ledzimin tjetër, në mendimin tim, Spak ka qëndruar spektator, pra, i ka marrë dëthimi dosjet i kanë shkuar drejt institucionit. Nuk ka marrë iniciativ dhe qkoj ta korruptoj, në falë, qkoj ta zbuloj a i korupcionin. 6-7 procedime i kemi bërë nga me, do me thënë, a okej, e kuptojnë, do me thënë, ti kuaj që...